Konsumoni sa më shumë ftojnë, shërojnë disa sëmundje. Ndonë se cilësohet si një frut me pa kalori. Ftoj përmban antioksidant polifenolike jetike. Lëndët katekin dhe epikatekin që ndodhen në frutin e ftojt, më njanojnë ose mbrojnë mukozën e aparatit tretës nga veprimi inflamator dhe kanceroz i kimikateve toksike. Konsumimi ftojnjve është i dobishëm për ata që vuajnë nga gastriti dhe ulçera e stomakut. Ka studime që tregojnë se ftoja, ashtu si dhe dardha, kanë veti antialergjike dhe ata janë të rekomanduar nga mjekët për përgatitjen e ushqimeve të tilla veçanërisht për fëmijët. Konsumimi i rregullt i ftojt jo vetëm që ndihmon tretjen, por ndihmon për të mbajtur të ulët nivelin e kolesterolit dhe presionin e gjakut. Përveç të mirave të këtij fruti, të dobishme janë dhe farat e ftojt, të cilat përmbajnë vitaminën B17, e cila ka efekt antikancerogen. Ftoj paraqet një pemë të vërtetë të vjeshtës, edhe pse koha e tij është nga tetori deri në dhjetor, ai nuk gjendet shpesh në treg. Kjo pemë ka origjinën e saj nga Azia Jugperëndimore, respektivisht nga Irani dhe Anadolli. Ftoi është adhuruar nga grekët e vjetër. Ky frut tek ne simbolizonte lumturinë dhe dashurinë.